Dita madhe shorti Champions League, dashur miq, të shohim se si janë përballjet që na presin. Atletico Madrid, Juventus. Të maj mend përmendsh. Pastaj Liverpool Bayern Munich. Preson. Këtu Liverpool Bayern, se të shohim çik golet e shoqërit. Ja ku janë. Schalke Manchester City, Atletico Juventus, Manchester United, Paris Saint-Germain, Tottenham Dortmund, Lyon Barcelona, sa e frikshme shkoi Lyoni. Roma Porto, Ajax Real Madrid, Liverpool Bayern. Lyoni kishte ca lojtarë të rinj të frikshëm. I kam parë ndeshjen e fundit, kam shumë frikë atë skuadër. Redi, nga do ta nisim një diskutim shpejt kështu 30 sekonda. Jo po Schalke. De Pai ishte. Do shohësh ndër atë. Është dhe një tjetër më, ishte një fekir, ishte një tjetër. Është një dëm e presje, si Dembele po është një dëm tjetër. Çiftet janë, ka çifte të bukura, domethënë Atletico Madrid Juventus, mbase është, po themi, çifti më që janë skuadrat. Ça dal 1-0 te janë, janë të ngjashme, janë të ashpra, janë skuadra të forta shumë. Skuadra shumë solide, por ka Tottenham Dortmundësh i bukur. Këto zgjidhje për të kaluar me i gotë shampanjë, Manchester United apo Paris Saint-Germain, Paris Saint-Germain. Lioni. Unë kam shumë interes për të parë si do luaj Atletico me Juventus. Ah, duhet të shohë se si janë të ngjashme. Sinemati. I thash Osmanit, unë të zgjidhja Tottenham do të rrit mund. Thotë, ke haru Bayernin, thotë me... Se është Bayern Liverpool, është shumë hapur. La Bayern Liverpool. Se ajo sot rreti është vërtet, ato janë dy ekipe shumë. Bilas, kur më dha sot intervjisën net vet, mbas shortit, tha që është na ka rënë gjëja më e keqe që mund të ndodhte në shorta dhe nuk parashikoi gola, se janë shumë sofistikuar si ekip, tha, mbrohen fort dhe kundërshtojnë rrezikshëm. Po dhe Paris Saint-Germain. Në përmas atjera është e Juventusi. Po është zbukuru pak me Ronaldo. Tani Liverpooli, gzim, në alla, dy gola i shëqirit, i shohim me Redi Jubin, dy gola i shëqirit që i dha fitore në Liverpooli, dhe Manchester United në ndeshjen e djeshme, bas dite. A i është blerë si një lojtar, po themi, zëvëndësue si Salas, atje, po e ka gjithë vëndë dhe me sfurë si qëndre djathë, por me këtë ndeshje që bëri, ka rritur shumë kuotat. Në 15 sekonda, bëhen 6 goditi nga një skuadër dhe asnjë gol. Sinemati, mendoj Osmanin aty. Gzimi thotë kam bërë Kastile sa për të bërë video. Sinemati, e meritone. E kështë rojtë për në fundë. Ati, i ka njerë një sajë. Baka ty, ty është mërët që së mënë, ba i ratas nuk e gjithë. E, mbajte afer armikën, e mbajte, mbajte. Osmanin, qarë mesajë është ka njerë? Një mesajë është ka njerë? Qa ka thërë për gzimi? Se unë doja të lija mbëlsirën për fund për ekipin e Teutës, dojmë përshëndetur edhe tifozat, pasi ndeshje me Partizanin. I përshëndesim ka mas tifozat. Ka qenë në maksimum edhe po them një gjatë vërtet në lojtarët, po të në thosht e njëri që ndërpresim ndeshje, në futemi branda ikim, ne ishim gati, tifozat nuk ka lëvizur asë njëri dhe dojmë përshëndetur për edhe. Qa do bësh Osmani kur të lësh futbolit? Ka bërë rritje këtë pyetje. Po tash përveç se ti je afër futbollit, s'besoj, po vetëm po merrni do një ofertë nga politika edhe mund ngatrohen pak. Çfarë thon? Do i thësh politik? Do ky e bën deputetin. Lavdroj presidentët, lavdroj tifozët, lavdroj të vëna. Ishte gjithka, Osmani, gëzuar festa. Këtë kritikojë. Kështë lindje e vitin e ri. Sinematin e takoj me javës që vjen, jo të përkurën kemi redaksi. Ikën Kanada, këmë manush. Urumë bërë. Bërë së vitë e kanadese. Dhe kemi redaksi, mes javë, po jo. Po, po, kemi festë, manush, kemi festë. Osmani është aji, unë jam... Unë jam të fiku. Me qa kostumit rëmë gjazi? Se di është surprizë. Surprizë, surprizë, me rasin e festave. E mbyllim emisionin për sot, falemderit gjithë që në ndoshët dhe shihemi javës që vjen, natën e mirë. Oh, lala.